katër shtetas kosovar janë evakuar nga Afganistani këtë të ajnë. Këte e ka konfirmuar Ministria e Punëve të Jashtme dhe e Diasporës, e cila ka qenë në kontakt të drejtë për drejtë dhe ju ka ofruar ndim pas përshkallëzimit të situatës në Afganistan. MPJD-ja ka qenë e angazhuar për të identifikuar dhe ndihmuar shtetasit e Kosovës me qëllim të largimit sa më të shpejt nga Afganistani. Ministria vazhdon të mbajë të hapur linjen emergjente me numër dhe është në dispozicion të ofrojë ndihmë të gjitha rasteve të reja që eventualisht mund të lajmërohen në periudhën e vjetër, thuhet në njoftimin e ministrisë. Ndërsa për përgatitjet e Kosovës për sistemimin e qytetarëve nga Afganistani në kuadër të programit të posaçëm të vizave për migrim të SHBA-s, gjatë ditës presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka takuar një delegacion të përbër nga përfaqësues të OKB-s, UNHCR-s dhe AJOM-it. Gjatë takimit Osmani ka përsëritur se Kosova është e hapur për qytetarët nga Afganistani. Mes tjerash, në një intervistë për BBC-n, Osmani ka thënë se Kosova me zemërgjërsi po pret refugjatët afgan, duke përmandur se edhe vetë ajo ka qenë refugjate dhe se e ndjen këtë situatë. Me shumë gjasë ne do t'i kemi ata më shpejt se që e presim, në fillim menduam se do të vinim për një dy javë dhe se mund të kemi më shumë kohë për t'u përgatitur, por brenda 2-3 ditëve do të merret vesh edhe për datën e saktë se kur do të vinë, ka thënë Osmani. Kosova, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë aktualisht shtetet e vetme në Ballkan të cilat kanë pranuar të strehojnë refugjatët nga Afganistani. Njëkohësisht, shumë organizata jo qeveritare i kanë bërë thirrje qeverisë në Maltë të Zi që të shqyrtojë edhe njëherë vendimin për mospranimin e refugjatëve në këtë fazë. Ndërkaq, presidenti serb gjatë ditës ka thënë se nuk ka asgjë kundër afganëve, por nuk do dënte që Serbia të bëhej parking për refugjatë.